Zoti Guri, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi nga Athina, përshëndetje. Cilat janë arsyet që mendoni që kanë shtyrë shtetin grek që të vazhdoj të mbaj kufizimet me Shqipërinë, ndërkohë që me vendet e tjera të Ballkanit i ka lehtësuar ato? Edhe ne jemi në një dilemë të tillë për të patur një ikon sa më të pastër rreth asaj që fala greke arsyet son se si mund të kemi shtyrjen të një pasqyrshme të afari të hapjeve të doganës, ndërkohë që arsyetimet nga Komiteti i Ekspertëve dhe vetë qeveria janë për ne jo në përputhje me statistikat si në shtetin grek dhe kryesisht me Shqipërinë që ka një rënje drastike. Ndërkohë që pak muaj, pak kohë më parë, ishim po ne si komunitet, cilët apeluam apo më saktë ngritëm zërin kundër vendimit që vitë shqiptare, cila më saktë penalizoi ushtet shqiptare. Sot, aktualisht do sekunda, dhe ka një rrjedhë në disa javore, shtyhet, dhe arsyetimet janë në mos të parshëtush, për në gjunim deri dhe qesharake. Pra ne e shikojmë si një dënim ndaj komunitetit shqiptar. Ndërkohë që vendet e tjera futen pas një problem nga Serbia, Maqedonia e Veriut, Bosnia, nuk kanë kufizim apo jo? Kjo është një nga arsyet më kryesore që ne si individ, kemi qytetar shqiptar, që jetojmë privilegj në Greqi, të marrim të nisëm dhe të protestojmë sot në mënyrë paqësorë përballë Parlamentit të Greqisë në orën 6:00. Dhe arsyeja është kjo, ndërkohë që vendet e tjera, të cilat kanë pasur gjatë gjithë kohës shifra shumë të larta në proporcion me banorët e tyre, Greqia nuk ka marrë këto masa ndëshkuese ndaj këtyre vendeve, përkundër i ka lehtësuar ato të vazhdojnë të lehtësojnë. Me Shqipërinë do të kundërta. Vazhdon masa, ta themi, ndaluese, penalizuese, kufizuese, dhe këtu nuk ka bërë dallim. Qofshin për shtetet shqiptare, qofshin ta për minoritarët, apo edhe shqiptarët që kanë marrë shtetësin greke, e aq më tepër duke penalizuar pastaj katrin e bizneseve, apo edhe punëtorëve sezonake, edhe pse ka filluar sezoni, vazhdojnë të hasin problema në pikat dhe doganore, ku shumë herë dalin pretekse të ndryshme, ndërkohë që janë paishëm me dokumentat. Ju keni kërkuar kontakt me palën greke, apo qoftë me ambasadën shqiptare, për të marrë ndonjë informacion zyrtar se pse është kjo masë dhe çfarë mund të do të ndodhë në vim? Ne gjatë gjithë kohës jemi munduar dhe përpiqemi të kemi kontakt drejtpërdrejt me palën greke dhe me autoritetet shqiptare, por autoritetet shqiptare janë paksa në, ta themi, në terë, nuk kanë informacion, sepse është komplet pjesë dhe përgjegjësi e palës greke, pra shtetit grek, i cili duhet të marrë vendimin dhe komiteti i ekspertëve. Kështu që neve insistojmë që në këtë moment është pala greke, ajo është qeveria greke, e cili duhet ta shikojë shumë më ndryshe, me një qasje komplet ndryshe, hapin e kufijve, dhe ne insistojmë, duke patur parasysh që janë një mori probleme, nuk vetëm thjesht çështja e hapjes e kufirit, kur dimë shumë mirë që janë 600.000 shqiptarë që jetojnë në Greqi, plus 200.000 të tjerë që kanë marrë në shtetin grek, që hyjnë dalin. Pra kemi një hyrje dalje totalisht ditore në Greqi në situata normale, 2.000, 3.000 apo 5.000 veta. Dhe aktualisht kufizohet në një shifër minimal, është disi e papranueshme. Pra dhe kjo penalizon njerëzit që fatkeqësisht nuk kanë mundësi të jenë afër njerëzve të tjerë, pra të japin ndërtimin e fundit, u hedhin një dorë dhe apo një mori problemi që mund të kenë, penalizimin e bizneseve që janë në dy vendet, penalizimi i minoritetit, pra si rallë herë të ratë kemi penalizim edhe të vetë minoritetit grek në Greqi, cili është i futur në një target group bashkë me shqiptarët, pra nuk ka bërë ndallim. Dhe ne insistojmë që dhe kërkojmë nga pala greke, ta shikojmë me komplet dyshe dhe më më shumë njerëz drek, duke u distancuar totalisht nga ana politike apo se si mund ta interpretojë gjithë secili, ne jemi shtetas shqiptar, jemi shtetas grek, jemi shtetas që respektojmë ligjet duke paguar taksat rregullisht dhe jemi në përputhje me kuadrin legjor greqi, dhe insistojmë dhe kërkojmë nga pala greke, kryesisht nga qeveria ku ne jetojmë, vendi kemi zgjedhur të jetojmë, që të mos na penalizojnë më. Si është organizuar të bimi sotëm, ku do të mbani atë, ka interes nga shqiptarët që jetojnë atje për të qenë pjesë? Tubimi sot më është organizuar nga një grup individësh qytetarë shqiptarë, të cilët kanë menjanuar çdo lloj grupimi, çdo lloj titulli që mund të përmendim, mund të qofshin këto komunitete, u federata, unione, lidhje apo shoqata, me idenë që mos kemi atë këtë kuplimin siç do të hera kush do jetë ati i aktivitetit, por ne si qytetar, edhe unë si qytetar thjesht bashkë organizatori i kësaj proteste, me zotin Artur Shehu, kemi
marrë masat, kemi kërkuar lejen nga autoritetet policore greke dhe kemi vendosur që bëjmë një protestë paqësore me disa pankarta dhe një peticion që të përcillet autoritetet greke për hapjen e doganave. Ajo që neve më shumë insistojmë është që ne nuk jemi shqiptarë, nuk jemi as greke, por jemi qytetarë të këtij vendi me të drejta të plota si çdo qytetar tjetër, pavarësisht se disponon një pasaportë greke apo një dokument le apo një lejë që ndihmë greqi. Ju shpresoni që të mos shtyhet më ky afat për të datës 14 apo edhe mund të hapet më shpejt? Ne insistojmë dhe kërkojmë që të hapet nesër, dije. Pra, mos të shkojmë edhe pse në qoftë nisemi deri para kohës, siç ne bazoi qeveria greke apo qeveria shqiptare, duke marrë për bazë në proporcion shifrat e larta të infekturëve, aktualisht raportet janë përmbysur. Ndërkohë që në Shqipëri thuajse kemi zero të infektuar, kemi mbyllur të spitaleve, në Greqi vazhdon të jetë e lartë. Dhe kjo nuk është për arsye sepse infeksionet vijnë nga Shqipëria, pra infektivit rastet vijnë nga Shqipëria. Dhe këtë e them me statistika, po nga vetë qeveria greke, ku ndërkohë gjatë gjithë vitit që ne lam pas një vit pandemik, ishte shumë problematik, nga gjithë të infektuarit, nga apo më saktë rastet e importuara në Greqi, të emigrantëve apo shteteve të treta apo të Bashkimit Evropian, shifra ose përqindja arrinte në 6 deri në 8% të shifrës totale. Pra ishte një shifër shumë e ulët, shumë e kontrolluar, pasi të sqarojmë dhe për opinionin publik, të gjithë shtetet që votojnë jashtë Greqisë apo dhe kundër Greqisë duhet pajisen duke respektuar rregullat, duke bërë testet e Covidit, duke u vaksinuar kështu me radhë, pra siç parashikohet në rregullore. Faleminderit shumë që ishit sot me ne dhe uroj që zëri juaj të dëgjohet.